Lidhe të shtetit maktin me aktin terrorist të si janë shtuar shumë për gjatë 10 ditëve të fundit, por është një dëshmi që mund të jetë më e rënda e që po hetohet edhe nga amerikanët. Ajo quhet pasulianske livade, e që na merr mendja se përkthehet si livadi ose fusha e pasulit. Aty është një nga brezat kyçe të ushtrisë së Serbisë. Por në bazë të një postimi që ka bërë kryeministri i Kosovës Albin Kurti më një tetor, terroristët ishin ushtruar më në këtë bazë vetëm 4 ditë para se të bënin sulmin armatosur ndaj Kosovës. Pra, ishin ushtruar deri më 20 shtator. Kryeministri ka publikuar edhe dy pamje nga droni që besohet i dhaj që i është konfiskuar terrorizve dhe që supozohet se tregon bash livadën e pasulit. Fatkeqësisht nuk e dim dha as kryeministri s'ka treguar se për sa kohë kanë ushtruar këta terrorist në këtë zonë. Ta zëm po ta dinim që kanë ushtruar për dy muaj, do të përforcojë edhe më shumë lidhja me tyre dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Ky fundit e ka vizituar këtë far livadi më 25 korrik, pra më pak se dy muaj para se të kryejë sulmi terrorist në Banjsk. Me shumë gjazë terroristët kanë qënë aty kur Vucic bashkë me ministrën e ti të brendshëm, Milash Vucevicin dhe shevin fam kejtë bjes Aleksandr Vullin kishin bërë vizitën. Kjo është analiza derita një ishme nacionale. Aty kishtë ndodhur edhe kjo është do me thonë se një stërvitje për bashkë taktike e forcave të ushtrisë të Serbisë dhe forcave të ministrisë të pumëve të brendshme. Aty ishin provuar edhe disa dronë që Serbia i kishtë marrë nga Kina, për këtë qështë i shkruar dhe presidenti Serbisë. Dhe në pamjet e publikuara nga ana e kryeministrit Kosovës për shtërvitet në livadën e pasulit paraqiten edhe mjetet që duken si hamvi amerikan. Sipas institucioneve të Kosovës ka informacione edhe se terroristët i kanë përdorur hamvit amerikan dhe këto informacione njëjë si ato në Pasulianskë livadhe i morën nga dronët që i konfiskuan prej terroristëve. Eksperti britanik shkroi për këtë çështje duke thënë se edhe aty duket që mjetet duken si hamvi amerikan. Sigurisht Departamenti Amerikan i Mbrojtjes nuk do të jetë shumë i lumtur që Serbia përdori hamvet e dhuruar nga SBA-ja për të trajnuar terroristët. Vuçi ka shumë shpjegim për të bërë. Dhe këto pretendime të ngritura nga profesori Aiden Heer tashmë po merren seriozisht nga sba Një zëdhënës i Departament Amerikan të shtetit ka deklaruar që kjo qështje po të rajtojtë seriosisht, pra këto pamje të publikuara nga Krye Ministri Kurti mund të jenë absolutisht më të rëndat kundër Serbis, aso pamje që mund të sili një të mdha kundër Serbis dhe në të mirë të Republikës Kosovës. Thjesht verifikimi se terroristët u trajnuan në atfar bazë ushtarake është gjë që e lidh në mënyrë të pamohuar me Serbinë me surmin terrorist në Bajsk. Shefi i ushtrisë së Serbisë Milan Mojsiloviç ka mohuar një pretendim të tillë në një konferencë për media. Ai ka thënë se kriminali Milan i është bërë ftesë që të merrte pjesë në stërvitjet ushtarake disa herë, por që sipas tij ai ka refuzuar, pra pa llavrat e zakonta të propagandës serbe. E vërteta duket në këto pamje dhe në pamjet e Vučićit që viziton këtë bazë ushtarake.